ka një send shumë të veçantë. Ke në shtëpinë tënde djepin që e ka patur një hero i Malsisë Madhe. Kush është kjo? Po. I det Gjon Lulit. Dëgjo, djepi që është këtu në muzeun tim, ma ka adhuruar nana e patriotit, nindër patriotit ma të masë që ka komuniteti shqiptar këtu në Michigan, i cili ka kene dhe i Burgosën dhe Malin e Zi, me emrin Rok Det Vukaj. Ky djep ka arë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1968, në më thonë për krye llogoris Italis. Dhe në këtë djep janë rritë krejta jo familje. Edhe kanë jetu, në më thonë, një vjetë e gjysat jenë llogor, edhe këtu në Amerikë është përdorë, dhe ky djep e ka simbolin i lirë, në më thonë, hanën dhe yllin dhe e ka shqiponjen e vjetër i lirë të vizatuar në ta me dorë, në më thonë, që është i goditën me dorë malësorit. E ke përdorur ti vetë për fëmijët e tu? Jo, veç kam bërë disa fotografi me djalin, kur pashim ka linë djalin, dhe më thonë, kur a kënë 2-3 muaj, shështu. Ose e kem përdorur në ndoni shfaqje, kur e kanë këtu avajzat. Shumë e rrallë. Në kjo është djepi dhe Gjon Lulit. Kënë gjeni djepi. Fantastike.